Unë jam Geri dhe punoj në pozicionin menaxher shitjesh Jaguar Land Rover pranë kompanisë Mectrin Motors. Jaguar Land Rover është një brand që konkuron segmentin premium të makinave, por po përpiqet që të zgjerojë target grupin e saj sa më shumë në disa mënyra. E para, duke prezantuar modele të reja ku mund gjejnë veten mosha nga 18 dhe deri në familjar apo njerëz në moshë. Dhe gjithashtu duke bashkëpunuar ngushtë, duke krijuar tashmë një brand të vetëm, Jaguar Land Rover, që dua të them, çfarë nuk arrin të plotësoj Jaguar, i plotëson Land Rover, çfarë nuk plotëson Land Rover, i plotëson Range Rover. Ne gjithashtu ofrojmë shërbimin trade-in, që jemi të parët në treg që kemi ofruar këtë shërbim, ku ne japim mundësi klientëve që të lënë pas makinën e tyre ekzistuese. Pra, ne vlerësojmë makinën e tyre ekzistuese dhe mund të marrin me leasing një makinë të re. Kjo është një formë që na ka ndihmuar dhe ne shumë që të rritemi në treg, sepse i jep mundësi klientëve të kategorive dhe të buxheteve të ndryshme që të gjejnë veten në kompaninë Mectrin Motors. Të njëjtën ide që po përpiqet të ketë dhe Land Rover, duke ofruar modele në kategori të ndryshme çmimesh, ku mund ta gjejnë veten kushdo. Volvo Cars është prezente me anë të Mectrin Motors në Shqipëri që nga viti 2015. Ne ofrojmë të gjithë gamën e modeleve Volvo. Aktualisht tani kemi dhe dy kampionët, XC60, makina më e mirë e vitit 2018, dhe XC40 është modeli më i mirë europian i vitit. Ne udhëzojmë klientin për çfarë ai është i interesuar, duke i treguar gamën tonë të gjerë të modeleve, qoftë fizikisht, qoftë nëpërmjet katalogëve. Sigurisht që kemi edhe panelin e konfigurimit, ku klienti udhëzohet edhe më shumë për zgjedhjet e tij për sa i përket ngjyrave apo tapicerisë së makinës. Garancia që ne japim për automjetet është garancia ndërkombëtare e Volvos. Brenda kësaj periudhe ne përfshijmë dhe shërbimin on-road assist, e cili bën të mundur që klienti të jetë sa më i qetë gjatë udhëtimeve të tij rrugës. Jam Donaldi, punoj si After Sales Manager për kompanisë Mectrin Motors, përfaqësues zyrtar i Jaguar Land Rover dhe Volvo. Do flasim në lidhje me proceset që ne mbulojmë si servis, duke filluar që tek shërbimet periodike deri tek programimet e ndryshme, update e sistemeve të ndryshme të makinave Jaguar Land Rover dhe Volvo. Volumi jonë ditor është rreth 15 makina në ditë ose 15 klient. Që një makinë të quhet approved, duhet që të kaloj 165 kontrolle nga servisi dhe të certifikohet nga ne për të rishitur me atë garancinë që ka 2 vjet nga prodhuesi Jaguar Land Rover, rasti konkret. Bazuar në instruksionet nga prodhuesi Jaguar Land Rover ose Volvo, çdo lloj riparimi normalisht është certifikuar dhe nëse një riparim bëhet për kompanisë tonë, për pjesë që nuk janë pjesë e përdorimit, nuk janë pjesë e shërbimeve periodike, ka i garanci vjeçare, që për Volvo, që për Jaguar Land Rover. Teknikët tanë, Jaguar Land Rover të Volvo, janë të trajnuar, janë të mirë trajnuar për t'ju shërbyer klientëve në mënyrë më cilësore të mundshme. Për Volvo kemi procesin VPS, që quhet Volvo Personal Service, që çdo klient kontaktohet me teknikun personal. Kjo për të pas një afrimitet edhe një bashkëpunim shumë më të fort mes teknikut edhe klientit. Ne i bëjmë edhe një kontroll të detajuar të makinës, që quhet Electronic Vehicle Health Check, ku ne konstatojmë gjithë riparimet shtesë që kanë nevojë makina për t'i bërë. Në momentin që ne konstatojmë ato riparime, bëjmë një ofertë në lidhje me riparimet shtesë, por edhe në lidhje me atë që klienti ka kërkuar. Me konfirmimin e aprovimit nga klienti, ne vazhdojmë punën edhe i japim klientit informacionet e nevojshme rreth riparimit që do po performojmë, edhe kohën e nevojshme për performimin e riparimit. Logjika e funksionimit të një skeme të tillë është Është normalisht është e huazuar nga Jaguar Land Rover dhe Volvo. Çdo klient global Jaguar Land Rover ose Volvo duhet të marrë shërbim të njëjtë në çdo dealer Jaguar Land Rover dhe Volvo dhe kjo është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë është që ne duhet të jemi sa më transparent me klientin. Edhe kjo lloj skeme është shumë transparente edhe shumë miqësore me klientët. Jam Genti Zavalani, të gjithë më njohin si Zava, prej 6 muajsh jam pjesë e Mektrin Motors tek Volvo si Sales Advisor. Detyra jonë si Sales Advisor është t'i prezantojmë klientëve produktin që ne kemi, në rastin tonë Volvon. T'i prezantojmë me Volvon se çfarë makine është, çfarë opsionesh ka dhe cila është gjëja më e mirë për ta. Në qoftë se je konfuz dhe nuk di çfarë të zgjedhësh, better call Zava. Jam Edmond Shaini, themeluesi dhe drejtori ekzekutiv i Mektrin Motors. Mbas një eksperience të gjatë në sektorin automotiv në tregun italian, në vitin 2005, ne themeluam Mektrin Motors në Shqipëri. Mektrin Motors është përfaqësuesi zyrtar i markave prestigjioze Jaguar Land Rover, Volvo Auto, Volvo Truck dhe Renault Truck. Faleminderit që jeni pjesë e Mektrin Motors.